웃음은 또 해놓고 제 내난다 집다 절아 빠스 기쁨 구리에 훈다 따뜻 긴 지스키 포레 퍼뜨힘 뒤뜻 구리에 료들 숨을 속해 Zyra e shpresidentit Ibrahim Rugova është improvisuar në një vend tjetër. E bashkë me të edhe disa nga gjërat më të çmuara që portretizojnë jetën dhe veprimtarinë e tij. Familjare bashkëpunëtor të ngushtë tashë një kohë ka mbledhur materialin që të prezentohet e enten me rastin e ditës së presidentit të Republikës. Sadik Berisha dhe Besnik Raci sjellin për herë të parë në Kosovë një koleksion me mbi 70 eksponante, 500 fotografi, dokumente e gazeta të kohës. Koncepti i parë është koncepti ekspozitës statike që e hapet nesër më 24 maj, që do të rrinë rreth 3 muaj deri në shtator këtu. Është koncepti i dytë i ekspozitës lëvizëse që do të hapet në gjitha qendrat etnikume shqiptare. Dhe edhe në emigracionin shqiptar në botë dhe në Evropë. Projekti që kishte kërkuar fillimisht ndihmë financiare nga institucionet nuk pati përkraje edhe pas disa kërkesave. Financiarisht realizimin e saj e ndihmuan shok partiak të ish presidentit, që udhëheqin në disa komuna. Por, çka sjell të veçantë kjo ekspozitë, sipas autorëve? Mundem me thënë se ka shumë veçanta në aspektin e prezentimit, po disa maj veçanti është një ndër matë veçanti është kostumi prezidenti Rugova, koleksion i gurve edhe disa dhurata të personaliteteve ndryshme ndërkomtare që ju kanë dhënë prezidenti Rugova në rrasin e vizita të ti jashtë vendit. Krahas kostume që portretizon të vendin e lindjes, qëndronte edhe kostume bashkë me shalen që e karakterizon të portretin e ti. Nuk mungonte as koleksioni gurëve që Rugova i adhuronte me gjëve të tij. As dhurata që ai kishte marrë nga ish presidenti amerikan. Një ditë para se ekspozita të hapi zyrtarisht, punët në muze vazhdonin ende. E autorët kishin edhe një thirrje. Ju bëjmë apel gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës që nesër bëhet hapja në ora 1:24 maj, në ditën e presidentit, të gjithë të vinë edhe të vizitojnë ekspozitën tematike kontributi presidentit Rugova në qytet formimin e Kosovës. Mos dekësh patriota, si shtojnë në asishësni, sa e gjallë të shojmë, mas i desh një vjetë, një vjetë e gjysë, fillojnë me të livdu, me të kujtu,
me dmajt, me folë për ty so burri mirë e konë, dhe ata njerë që t'kanë shodë, vinë dhe të vorë dhe t'përkullën, që shtu i najna i liro pazardan, na te i te hupu mirën, kur ki me te nuk ja dina. Mirë shumë, ko ka opë, po do më hapë një ekspozit me zonat kresore të presidentin Drgova. Po që dija me madhë është hala, që është LDK nuk ja kanë bartë, ashtë mja bartë këto kompetenca, këto tesha, ashtë do ashtë mja bartë dhe Hashim Thasit. Tek i fundit vetë e kanë shpallë president. Masë që kanë po vetë president, plus mi thujnë djerë president historik, është do ashtë mi marë edhe teshat, edhe kompletet, edhe mja që presidentit Thasi. Nuk ko ferë kjo, ja, nuk ko ferë kjo. Ham pëtë bojna president, ham të ashkinë që në komë pëthonjë, nuk je president koncesual, ham mësë mja që tesha të rëgovës, që ka, bo, një të madhësi e kam pasë, bilit pasë që është maj madhë, maj gotë, maj kusë, a, ma tremë, maj më rëllë, maj rëzikë shumë, pëthonjë që shumë i rëzikë shumë. LDK-ja si LDK, burdhevët, po getë era zedhe po vjenë, në zakonish kër ju bjenë mend, LDK-s, presidenti Rugova, dijë që puna zedhe vështofër, kështu që krejt ju, që s'kini shti Alona i farbosti, me shtina i farbosti, a këna me shku zedhe, s'këna me shku zedhe, sa glomi keni. Ekspozita kërë ka hapë, kërë kanë bënë gati LDK-ja, e pas kanë hapë të muzeu historik, veç pritni sërë sëdi në rana javës, ose prit hone sa njëna me rënë qeveria. Po thëmë, i sharjeti të shtu, se LDK-s i bjen men për presidentin Rugova, veç kërë ka ditlindjen, kërë vdes, edhe kërë ka zedhe. Besa, kërë vjepi u bjen men kërë ka zedhe. Po, edhe për vjetori themenimit LDK-s, edhe aty i ka një smjek, tash pëthojnë LDK-ja kësoj kohë dhe LDK-ja kësoj kohë. Mos disë patriota se qështu vjen puna. Qështu vjen puna, ne, se tash edhe Ashimi pishkon të Vorri, edhe Kadria, edhe Ramushi, po, krejt pishkojnë të Vorri. A kur vjen puna, të dita e presidentit, e po me dhe vetë, Gjina, për i me serizisht të shmetar Gjina. Po, patriota pëthojnë që kur des Hashim Thasi, larë koftë, kur des Hashim Thasi pëthojnë, kanë me boni përmendore të madhe që aty të ajdu gremë, si të vlasdin bashkimi, kanë me boni përmendore të madhe Hashimin me kalash. Atër mëjna me qitë kalash, zëte atër kryet gjikata speciale. Edhe presidenti të s'ka nevoj me thonë që s'kum luftu. Mirë është kjo punë, mirë është burra, që është to, dhere sa t'i hajnë aforet me njerës dhe këtë halon me votu, e me të shpallë ka uza. Mirë është, po qëka s'ka ro pazari, patriota, shumë ka ro pazari. Që është to dhe ka atë zëplumit i ke luftu në shanë, co ke gjallë, nuk e dashtë në asata asta, kur ka dek e rifi, krejtë përbojnë një zhjumas tina. Nëjësë, sot që di, sot që di që njësë ramas njësë dhe PDK-ja ta ma fotografi në tina. Sot që di, hi sot që di, të ke funit krepi marin forët, ashtë dha këja lupke vota, ne mën t'i brejmë Rugovës. LDK-ja ma pa se pa, LDD-ja, kush ka metë? Ka metë vështë edhe PSD-ja, dhe dosja nuk dënë, nuk e janë forën, jenë domë kështë në këtë famë arbete, nuk e janë forën. Po me zhjetë ato, s'ka njëri gjallë që ka didënë politikë, edhe njëna dhe kënjëna si tinza nuk ta përmenë Rugovën. A kështu fetë e kam bo, fetë kështu e kam bo. Patriota, mos ti ma felë se po më shkon menja me shpallë farë kandidature, me i farë tripë, me bo farë partije, sa është në zetë situata, si shtu, parti mas partije, të bëjdo një parti, që ka të keqe? Që ka ma paku në mos me bo parti? Bilu për ju premtoj, une mu i me vjetë vesë dirë sa ti bëj 4 milion. Te bëj një vilë në Dubaj, një banesë këtu, një vikendicë diku në Rugovë, një vikendicë në Ulqin, një vikendicë në Shqipni, një pompë benzinit, hajde dhe një terminal, ma shumë, ambice ma të maja nuk kam. Qas, bili pun ju gjej u burra, pun ju gjej, ju qenë e për Zvitra, në për Gjermania, si vjen liberalizimi vizave, edhe unë në gjesë një shalë, poshtë ka rohë ka tuni patriota, serës është bëdhëm poshtë ka rohë ka tuni, po s'ka me bo, kur s'ka ma mirë, kur s'ka shi, bënë edhe breshën. Spes gati, ma shumë këtemi mësafirin e të partë vetën për sante, mësafiri partë vetën për sante, studion edusionit tonë është Libur Naliu, shkojnë me shokët e mi edhe këtemi Libur në studion. Yeah.
Jemi këthi në studio më safirin e parë të vetë në personë. Safiri parë të vetë në personë të është Libun Aliu nga Livizja Vetëndosi. Mi mrama, Libun, mirë se erdhe në emision. Mi mrama. Libun, për para se mi hi të temat politike, ju jeni njën nga të mbjeturit e masakrës e Dubravës. Tash jemi në 90 vjetorin e kësoj masakre. Po. Ditën kritike, cëllim viti, kur saksisht ja arrestu? Unë jam arrestu në vitin 97. Një janar, 27 janar të vitit 1997, si pjestar i organizatës ilegali Lëvizja Kombëtare për Çlirimin e Kosovës. LKÇK, asaj kohë. LKÇK, asaj kohë. Dhe antari saj këmë qenë prej vitit 94. Asaj kohë në kontakt me LKÇK, edhe me Lëvizjet ilegali, ma hersh me komra për mes Bahari Fazliut, tash dëshmor, me qenë se me temi njoft përshka këse vlau i Bahariut Fahrio është vra bashkë me dajën tem afrim zhjetin. Ju i një pja afrim zhjetin, sa po? Po, është djali dajës. Dajës. Dhe këto lidhet pasaj, kam qenë e rinë mosh. Përshëto, jo... Sa visuar këmë qenë kërin e arrestu? Kërin e arrestu, kam qenë 21 vjeqë. 21 vjeqë? Po, fillimish, kur patëm fillu ato kontakt, me unë kam qenë shumë i rinë, dhe nuk kam qenë mjaftu shumë e mosh për me qenë antari i Lëvizjes Ilegale. Shtu se simpatizant, po, nërsha materialet, ndryshme prej Bahariut me lezu, prej shokve tjerë që... E ma vonë pastaj, në vitin 93, pas që në arrestu një pjesë e madha këti antarëve të LKÇK-s dhe të LPRK-s në atë kohë, dhe Bahariu ishte në ilegalitet, me ta nuk kisha më kontakt, po në Lëvizje u pa ta angazhu, jem antarësu përmes Valen Muratit. Përmes Valen Muratit, më ndej kontakt me Dritan Avdijun, Agim Kuletën, e kështu me rafë. 97 më arrestove në Prishtina, po? E 97 më arrestove në Prishtina, pasaj. Burgun, sa vjetë ra, ku të kara me vujtë për marrë direktet e pra? Fillimisht, kom qenë pak në burgun e Nishit, në falë, në burgun e Prishtinës, pasaj në burgun e Lipjanit, gjatë kohës se ka ndodhë dënimi, në majtë të vitit 97 kemi dënu. Me sa vjetë të dënu 97 në Libun? Unë jem dënu me 9 vite. Akta Kuza? 9 vite. Akta Kuza ka qenë bashki përëmëtari armisore lidhe me terrorizm. Me terrorizm? Po, kjo ka qenë. Kjo ka qenë zakonisht nene 136 lidhe me 125. Na kemi pasua nene 116 për cenim të integritetit teritorial. Kjo ka qenë zakonisht nenet në basile avion dënu kryesisht të gjithë burgosin politik në vitet, mendoj prej vitet note 2-3 këtej. Note 1-2-3 këtej, do thot. Dhe gjatë periudës luftës, ka qenë kryesisht nene 136 ose drejt për drejt nene 125. Pra, burgu në kombajnë Lipjan, pastaj në vitin 98, fillin vitit 98, jemi transferu në Dubravë. Në kanë transferu në Dubravë, po kjo është fillimi vitit 98. Fillim të 98, zdo më ndike qenë tre fillimit në Dubravë. Fillu, jo, jo, sa po ka fillu, themi lufta në përmasa ma të gjana, ndodhi beteja në prekaz, masakrëm i familjë njashari, në qerez për asaj, dhe filloj këtë luftime në kufije, në dugajgjene, kudo, për masave shumë atë vogre, ishte prilli, pra marsi pasaj prilli, në fundin e prillit, neve në transferu në burgun e Mitrovicës Sremit. Kemi qenë vetëm 10 burgosun që fillim ishu transferu më atje. Burgosun tjerë kanë qenë në kryesisht në Nishë, në burgje tjera që janë transferu. Më vonë pastaj solën edhe burgosun tjerë. Dhe dikun nga fillimi i vitit 99, veç kemi qenë mbi 50 vetat të burgosur politik. Ka pasur burgosur ordiner, po ne kemi qenë bashkë. Dhe bashkë me ne ka qenë edhe profesori Ushin Hoti.
gjatë atyne mujve sa kemi qëndru bashk, pas taj kemi qenë bashkë një dhomë, me gjithë burgosë tjerë, Najt Hasani, Avni Klinaku, Avdi Mehmeti, e kështu me rrasë. Kretë burgosën politikë ishim rranë një dhomë? Gjithë kemi qenë në një dhomë të madhëm, me shumë shtretër si ato dhomat e... që ato të ushtrisë dhomat më dhomë. Cëllë i ka qenë, sa më ishim informu për jashtë ka shtë ndohë? Informimin e kemi pasë jazë... Kur është shpun kontaktin me familje? Kemi marë informacione prej vizitave që nëjë silëshin ushqimet e ndryshme, pitet e këto nëjë pëshelëshin me gazeta, e ato gazeta nëjë lezëshim. Kjo ka qenë në mënyra që shë informuashim. Pra në mënyrë për javëshme këshin vizita, mërshim vesh në vizit, paka shumë që ka pëndohë dhe sidomos prej aty në gazetave. Po, sa po kanë fillu bombardime? Fillu me kuptu që pëndohë marveshja në Rambuje, në fakt bisedimet në Rambuje, nuk dishim enda a ka ndohë një marveshja, po jo. Më kujtojtë një prej gazetave në erdhe e projekt marveshja që... Cëli ka qenë diskutimi në atë kosë? Cëli ka qenë opinioni profesorit së këmbim e Jukshin Hotit se përket konferences të Rambujes? Kishë i qendrim në atë kosë? Ajo mund që kam ka bojë, jërë zakonin shumë për shtypjet e profesori, ka qenë që në periudën e sa ndoshën veç bombardimet në Nish, ka qenë jërë zakonin shtë interesum me ditë se sa mundën faktori shqiptarë me qenë unik në mes vete. Nuk kështë i akses. A dyshojke kështë noti? Ta zonë, kështë aty të burgosën të ndryshëm, të organizatave të ndryshme, me pikpami ideologjike të ndryshme, dhe ta zonë e pyke ndoken, a kështë mund ti, me këtë tjetërin, në një moment faktum, me vepru bashkë. Ka pas zyrtar të ledhe kështë atë kështë, se shëndrimi prafërsisht i uj dhe i profesorit ka qenë i njejtë. Mua, me sa më kujtojtë, a i kështë një vizion që pas përfundimit luftës, unitetin mes shqiptarve, mes subjekteve politike, mes faktorit politikë shqiptarë, kam qenë jashtëzakonisht i rëndësishëm për të ardhmën e Kosovës. Pra, e kishë, në basë të dokumenteve që u rezun, që Kosova do të ishte në një farloj balansin, në asë e pambarën dhe do tjetë faktori shqiptarë prej ajë prej cilit mbarët e ardhme. Dhe këna mund pa të bo përstype, pastaj, në gjatë kohë sa kemi qenë në Nishë, do të pas luftës ajo që në pa të thonë profesori, prej Mitrovicës Sremit, pastaj, kur kanë fillu bombardimit, kemi qëndru disa kohë aty, jemi transferu në burgun e Nishit, të gjithë bashkë, dhe aty në kanë bajt vetëm për një 3 ditë, me sa më kujtohë. Tortura? 3 ditë, vetëm tortura. Pra, që nga momenti kër kemi zbrit për autobusave, deri në fund, kër në kanë fillu transferin për Dubrov, ka pas vetëm tortur. Pra, gjithë do të tonë ditën. Aty ka qenë menive edhe Basau, profesori, dhe mu me lomë bëmë përshtybi jashtëzakonisht shumë, se për posë që ka qenë intelektual, ka qenë jashtëzakonisht trim dhe krenar. Pra një moment, gjatë asaj torturës në që futëshim në atë farë kordonin mes gardianve që ishën me shkopi, druni e këto krejtë. Ishte kordoni edhe ju kalishë janin, atë ju kalu të ju sjevë. Gjithë përpishen me shpëtudisi, me kaludisi, matej, me ungut, me dalisi, dhe kur t'i vjenë rendi bastu, këta e njojnë. Se ka qenë Nishë për paraj. Ha, e thonë, shiko profesori, edhe e thirin profesor, atin, po, tu e godit. Kjo, prej ati momentit, rrët, e monë pozicion në drejtë shtu, edhe vazhdojnë drejtë derin për në taj, godishin, pa i mujke me robo, prap, ka vodat krenarin, shtu jashtë zakonisht që në ka bo përshtypje shumë. Edhe, për atë, për mu, sot, u këshin hotim, me ndoj që për ato edhe potat në kuvend, lidhë me negociatat, qoftë atëherë në Rambuje, kanë gabu përfaqësues të Kosovës që kanë shku që nuk e kanë kushtzu, që në delegacion e Kosovës me qenët u këshin hoti. Po të ka qenë gabimi? Urdosh me kushtzu, vinë në Rambuje, po delegacion me neve me qenët u këshin hoti. Pse nuk e banë? Dhe këshin liru, nuk e di, nuk e di. Kanë qenë në makuza drejtë përdejnë në kohët të profesorit, kush e ka qenë burë, pse kanë qenë kërkesat e subjekteve politike, nuk e di se kanë qenë arsyet, po kjo ka mund të bëhet, ka mund të bëhet, nuk është bëhet. Pastaj, ka mund të kërkohet vazhdimisht këthimi ti. Ende sot nuk është, nuk e ka konfirmu asë kur që ajo është vra. Hipotetike, Libur, në qoftë se kishë pas një pëtjes, kishë pranu, u këshin hoti mu po pjesë e delegacionit, për asë që e këni njoftë. Nuk e di, sepse nuk është bisedu ajo që është tje. Keni pas informata që po ndodhë ke konferenca Rambujes? Po, si jo. Na kemi di që po ndodhë konferenca, për e aty në gazetave që thash. Na e kuptum që do të ndodhë në bisedime, do të ketë konferenca në Rambuje.
Dhe nuk është bisedu që ata do të duhej ta kishin delegacion, nuk shenë hotin, po kjo ka qenë bised e jona mes nesh pasaj, këtonë edhe që... Pasin liru prej burgut? Jo, pasin, edhe gjatë kosa kemi qenë në burg. Nuk shin, kini bisedu? Jo, nuk shin, nuk shin, si akni përmen asë njerë. Nuk pëjtot që kjo është bisedu ndo njëherë, me te drejt për drejt, se bas edhe nuk ka... Nuk jam shumë i sigurt që kish shumë të më thonë kjo lehtë me ta. Ne ka pasur një qendrim kështu. Ne kemi qenë të ri, unë kam qenë i ri. Unë basë nuk e njësha prej babës të më dhe prej agjës, që më shenë tregu shumë për kohën kër është këthuj për Amerikës dhe momentin kër ke ka pasur qendrimi njerës dhe kënështë qartë lidhë me Republikën e Kosovës dhe është respektu shumë në familjen tonë. Dhe unë mendoj që pa ta prit me e taku dhe me i thonë kështu që kom dëgju këtë, kom dëgju atë për i familjës. Dhe kjo do thotë prej burgut nishit, pasaj ne jemi transferu në Dubrovë. Kjo ka ndodhë në 30 prill të vitit 99. Dhe pas nesh pasaj, ne kemi qenë, më duke dy autobusa, apo një autobus nuk e di, ka pasu... Pas nesh, ka nërët burgosën tjerë, prej burgjeve tjera, prej burgjeve hetuse të Kosovës, dhe është mbush burgu me të burgosë. Ne me vendosë për avionin e tretë, kemi qenë krahun verjor poshtë në përdhes, dhe aty kemi qëndrur deri sa kanë fillu bombardimet. Basau ka qenë pot në të njëjtin krah me neve, dhe me 16 maj është liru në Thojza, pra erdhën një i thanë që të skadon denimi dhe duhet të shkosh. Ne kemi qenë mjaftë burgosë në aty, jo, disa, të gjithë kemi qenë rrubash, nuk kemi qenë të njëjtë në dhomë, se në pasaj në Dubrovë kanë qenë dhomët në ma pak persona, po të gjithë kemi pasë mundësi të komunikojme me njënë tjetëri. Ka pasë atë burgosën tjerë të burgjeve tjera, pra pasi që e morën Basenuk dhe ne ma nuk ditëm se që kanë dodhe me te, nuk e dinë askush. Ka pas deklaruar për një burgosin, a i të një dëzhu, dikush ta prej të mbjeturve, që në politikë nuk më kujtohet kush, ka thonë dje, që është maslirimit të kshinë hotit, është dëzhu një krisë me Kalashnikovit. Nuk e di, atë nuk mund të themë, mund nuk më kujtohet të shka atilë. Nuk ju kujtohet të shka atilë? Ja, nuk më badit e nuk kujtohet asë që është bisedu të shka atilë. Vetëm, ajo qka... A besoni që është kshinë hotit gjallë? Për dere sa po flasën për një kalibër të tilë, për dere sa sot nga përparim, po përrim e pas akses në dokumenta... Nuk është qështje fort të besime, është qështje që akoma askush nuk e ka konfirmu që ajo është vra, dhe na du të kërkojmë nga Serbia u kshinohotin. Dhe të ju thejme që tash, me qenë se përkon negociata, po e dumë në delegacionin tonë, ta kemi u kshinohotin. Ju e keni marë, nga burgu të bravës, që e keni ndohë. Po thoni që mujnë me bërë, gabimin ju përmisumë ato që është përkundra mund. Të gjallë keni marë, e nësa të thonjë të është vëra, e konfirmojnë vdekin e ti, atër është pa pëse në e vëra, pra. Nëse do tjetë ashtu, por me aqë sa ka informacion dhe një tash, të gjallë kanë marë, nuk din askush asë që është vëra, nuk din askush asë... Po thoni që sa delegacion i Kosovës dhe me po kërkes dhe i Serbisë, që se po dhe duan me i bashdu në bisedimet u kshinohotin në delegacion në bisedimet. Për dere sa po thoni kështu, sigurisht që janë bici a ju dhe mendja ju shkonë që a ju është zonë. Parimisht, e para, pse kështu me interesi Serbisë me mbajt u kshinohotin? Nuk ne duhet të kërkojmë atë. Me kohën, gjithë një ma pak mund të shuhën shpresat që ajo është gjallë. Për shambull, shumë raste në luft në gjyshim, në luft në dytë botërori, cili ka qenë i zhduku, ne kemi kuptu në vitin 90, në fakt 2002, e kemi kuptu ku është vëra dhe në qëfar vendi. Në 2002-ën, 45-ën është vëra. Dhe të në kohën familia, kur në ka ditë a është vëra, apo jo. Ma vone kanë marrë informacion, dikund, mas janë 23 vjetë që flitet që është vëra, kur edhe ma ka qenë, pro, deri në 2002-ën. Pra, gjatë tonë kësaj kohë, familje ka shpresu, mësë është gjallë, dikund, rastisht. Dhe me kohën ato shpresa dhe shuhën mirë, po, qështja që duhet kërkohet dhe të sqarohet këtë qështja. Dhe kjo është qështje e... Po, këthemi të dita e parë kritike, lirimi me 16 3 ditë më vonë, ne
më kam qenë pra në pavionin e tretë dhe dritarja ime ka qenë në përdhes në drejtim të pavionit 4 dhe 5. Dhe janë godit dy objekte para, pavioni 5 dhe pavioni 4, në dy prerat të avionit natës. Kom qenë me shikim bashkë ka ato objekte dhe kom parë shkatrimin e të në goditin e krejtë. Dhe godit fillimisht i 5-ti, pastaj 4-ti, ne ishim pavioni 3-ti, dhe tash e presim që rrava dhe të na vijë neve. Të gjithë burgosën të alarmun, dolen në koridor me bo përpjekje për me i thy dyrt, fat është që nuk e ka godit pavionin 3, sepse goditja në të dyja rrasë është bo në mes të pavionit, të mesë ndërtesës, e papsira mes ka qenë një hëll, ku të gjitha krati kishin qasin të aj hëll. Dhe po të kështë ndodhë goditja në ati pavion që shkanë qenë, të gjithë burgosën të grilja, jo mi bindë që kështë me pasja zë thënë shumë të vram nga jo prejlë. Po, nuk u godit pavioni i tretë, asë në vetëm ato dy prejlë. Pas ta erdhen edhe shumë burgosën tjerë ordinerë, shqiptarë, që ishë në pavionet që këshin qenë aty, solën kazma, kështu më radhë, i hapën dyrë, dolem jashtë, u përzin të burgosërit nga të gjitha pavionet, të thynë të gjitha dyrë të gjitha pavioneve, kuptum që në pavionin e 5, ku ka pasë burgosën brenda, ndërson të 4, nuk ka pasë, kështë të vrarë, ishë në vrarë 3, kështë të plagosën, pastaj shkoj data 19, kaloj atë natë, kujtohet të gjithë burgosën që ishin në katët e stipër me dhe spritën poshtë. Unë ngushtum në prato dhomat, se u bot dy fish numri në katët e poshtëme, dhe me data 20, ishte qetë, nuk pati asgjo, me data 21, pastaj në aftun që dalim jashtë. Dalim jashtë në mes, tash du të keshë parasysh, Dubrava e ka pjesën ku janë pavionet, në formë një hapsire madhe, në formë të katër kanëshit, në kandën në se cilit është ka një kull e vrojtimit, dhe brenda soj hapsirin pavionet, është kuzhina, është sala fiskulturës, është një teatr, është ambulanca, është një pavion i pranimit, ka qenë kështu në ro. Pra, 5 pavione, ta 76 që e ka ndërtu mas lufte, kanë qenë 5 pavione, dhe, pra, rrëthume me muret në alta krejtë. Dhe ne naftun që dalim në mes të asoj, në holin, në sheshin qëndëror të komplet ati kompleksi. Dhe pasaj fillun bombardimit e vërtet. Fillun goditën, fillim ishtë objektet jashtë mureve, ato objektet për cjellë, se ngrotoria, drejtoria, qendra operacionale, së vështë tonë, kështë forcat policore, në basë të gjimëve, ishin jashtë. Brenda ti perimetri nuk ka pasë. Mon tendenca ka qenë që mi uvra jo dhe mi me të fajnatës. Eliminimi politikë, ta shfillun të goditin në fillimisht objektet jashtë, e pastaj fillun të goditin në objektet brenda. Dhe kur fillun të goditin në objektet brenda ati hapsia, saj hapsirët burgut, atër atër ishin shumë afër hapsi vendit ku ishim ne, atër ku ish masat burgosënve. Dhe nga copat e aty në bombave fillun të plagosën e të vëritën shumë. Më kujtohet për shumë kur është godit objekti kuzhinës, që ka qenë shumë afër vendit ku kemi qenë na, ka qenë goditje, ato kanë qenë bombardime që për posë që kanë shkaktu zhurmë të madhe, kanë shkaktu edhe dridhjet më la. Pas goditjes, më gujtojtë që kërë kam ngritë kokën dhe kam pa për rreth, ka pas shumë plagosun dhe kanë qenë 4 të vërarë. Njeni për të në ende ishte gjallë, për shumë përpje kemi analë gjakën, nuk mujtëm se ishte komën e kështë të putëm. Plakët e këtyne pjesëve të bombave të natës kanë qenë plakët e të mërshme. Gjymëtyrë të këputëna, do të pjesë të trupit të ndara, krejtë. Që kanë qenë copat më latë, të sirat... Kur fillet e sekutimi drejt për drejt? A ditë pas kësaj të burgosur të fillun të tërhiqen në pjesën veriore të kompleksit, ku jenë terenit e sportit, dhe deri në mramje kemi qëndru aty, jemi mundu që atyre të plagosëve të anë ndalim gjakën, të alidhin plakët, të shkojmë në përkuzhin, të marim ushqime, që mos ke nevojt burgosën të hecin, të shetisin në rëziku në për atë hapsirën e kompleksit. Dhe deri në mramje pasaj kanë qenë numri maj vogëli i viktimave dhe të plagosëve. Dhe kështu ka shku ajo ditë. Në mramje
Rama ty të flejmë jashtë terenit të sportit, nuk shkumë në për objekte, sepse kesh rrezik që me godit pra. A kishim mundësi me ikë përderisa policia kanë qenë anash? Kishim mundësi? Jo, sepse ka qenë muri rrethues, është një mur rrethues prej mbi 4 metra që rrethon komplet kompleksin. Dhe janë kullat e vërtimit në katarant. Ka qenë një vrim e cila u parshkaktu në mur. Për bombardim. Dhe kanë tentuar me ikë prej asaj vrime, disa i patën zonë njëherë e i kanë kthy. Po disa gjatë datës tjetër asaj nate kanë tentuar të ikin po ashtu dhe në vrah, janë ekzekutuar sapo kanë dalë prej pjesës derës, se derën e kishin lënë hap. Sapo kanë dalë prej derës, janë ekzekutuar në hapat e parë pas derës aty. Ajo natë, flejtëm jashtë, një pjesë të burgosënve shkunë dhe u futën e për puseta, për shakta, për mundimat sigurt në rast të bombardimit. Unë pa ta flejtë jashtë me një pjesë shove tjerë, afer e kishim të vrarë, të kejtë e pa të më rënditë, kujtojtë, ne ishim afer të në flejtë. Dhe në mëngjesin e datës, tash datës 22, kjo ka qenë data 21 bombardimit masivë, me do në mëngjesin e datës 22, gardiani në atë kullën që ishë ofër nesh, në tha që duhet të renditemi ofër murit, pasi që do të në nëmrojnë, sepse do të transferohemi për nishë. Dhe ne fillu me bo atë reshtin, 4 reshta, drejtë kështu murish në kantë, në kantë ishtë ajo karaula, pak më tej ishtë ajo vrima për cilën folja, ishtë një vrim në murë, dhe ne në të dy anët, në dy faqet e murit, dykun 200 metra prej murit, fillum të renditeshim nga 4, në 4 reshta. Për rastësishme, ka qenë këtë rastësishme dalja prej ati reshtet, dhe më kujtohet një prej të burgosëm, që ka qenë bashkë me neve në Mitrovicën e Sremit. Ka thonë që hajde ne, që kemi qenë bashkë në Mitrovicën e Sremit, të takohemi, të rigrupohemi, dhe të jemi bashkë në mënyrë që nëse transferohemi, t'jemi pra bashkë. Bashkë, njani. Ishim qenë bashkë për një vetë gati. Edhe për shkak të informatat të familjeve. Dhe momentin kur kemi dalë prej aty. Për reshtë. Unë prej reshtë, unë fati ka qenë, kujtojt një thes me libra i një shokët. Taj thesë me libra, veç kur kanë nga ana për te murit, kanë qenë të forsat e sërë paramilitare, të atë burgosunit sërbë. Ordinar, po. Dhe kanë fillu me gjujt me granata dore, për te i murit. Vishë kanë fillu me ardë granatat prej anës tjetër, dhe kanë fillu me gjujt prej asaj kulës vërejtimit, me armë drejtnesh, me rafale, edhe prej asaj vrimës që ishte në atë murit. Që mbodhën atë, që shpëtohën ato? Ju thatë që nga dy dolla për rishë trasisht për shka që murit me dhe muri grupu në krejtë që ata së misimit të nësërimit. Ajo ka qenë kështu gjujtje në rafale në masë. Në masë madhe me granata, me të gjitha armë që i kam pasë. Dhe kuptohet një pjesë e burgosën në betën vrarë. Aty një pjesë fillun me ikë, me vrapu, dhe një pjesë të në vranë, vrapim e sipër, sepse të gjunin në masë kështu. Unë jëm nalë që aty, veç jëm shtre, ishte afërsi shumë e madhe me atë kullën. Prej ku gjujke? Me prej ku gjujke, a që afër kështë qenë, sa që me revolje kështë mujtë me më godit. Po qëndrova ma sësaj dere sa u rallun pak krismat, pasaj vrapova dere, është teren pak maj nalt, dhe ma vonë pasaj është një pjertësi, një denivellim, kështu me thonë, pas ati denivellimit, prita prap dere sa u rallun prap krismat, shkova ma tutje dere pas një objekti, sepse 4 kësi kullat vërtimin ishin në gjitha anëve të prit, të gjitha anëve vëzhgoheshi. Edhe u gjujt i gjitha anëve. U gjujt i gjitha anëve. Dhe duj me gjithë dikundo një vend ku as njena prej kullave nuk ka qasje direkte. Vizualisht nuk të shesh që me mujt me gjujt në ty. Dhe aty më të akun kujtohet Aslan Selimi një shok. Dhe kemi shku bashk vrap e kemi... A kam bjetu? A kam bjetu? A shtim bjetu? Kam bjetu, kam bjetu, Aslani, po, kemi qenë bashkë në burë pasaj. Kemi qenë edhe për para dhe pasaj bashkë. Vazhdum në pjesën tjetë, së tash ne mbetëm pak këtu lartë. Ishim ne dy, nuk është isha asken tjetër, të gjithë burgosë kishën shku në pjesën jugore. Ishtë atje këtë ndërtesa e kuzhinës, dhe për me kalu në atë pjesë, ndaj duhur sash me kalu në diagonalin mes dy kullave, kalu më vrapa ndaj, nuk fatë, patëm fatë, nuk në
goditëm, po kur dolëm te kuzhina, atyve që ishim në pamje të hapëm prej njën spikula, drejtimit, gjushnë ata direkt, dhe vriteshin, burgo, kishin mas, të bo përpjekje me hy për derën e kuzhinës, me hy brenda në kuzhinë dhe në bodrumin e kuzhinës. Nja rritëm u futi, si u vranë disa aty, në bodrumin e kuzhinës aty, që ka kishin mendi, ishte me thynë do një, që ka ishin të metalta, me siguru shufrat metalta, kështu diqka që eventualisht të mbroshim nëse do të na sulmonim prap aty. Jo që do të mund bonim diqka me ato shufra kundere armatimit të në, po spaku, ideja ishte e një rezistencë dhe një vdekjen për leshje, kështu. Ma e lehtë se sa ideja që do të mund të kapin dhe pasaj të masakrojnë. Së shtojmë të na, po. Po në podrumin e kuzhinës aty kemi qëndru deri të nesërmën. Të nesërmën në gjësë që në fut forësat e paramilitarve ata krejtë që ka ishën. Të armatosën, kam fillu me gjujtë granata për mes dritareve në për hapsirat, ku ishim, ne ishim brenda, ata i gjunëshin granatës aty. Dhe pastaj fillun gradualisht të dalin të Burgosunit. Kërkonin që dalim jashtë, dhe dolin të gjithë, dolin edhe ne bashkë me Burgosun tjerë, mujtohë të patëm përshëndetë, kështu me njënë tjetër aty. Ishte përshëndetje lamë të mire? Po, shtu, një farloj, përshëndetje me njënë tjetër, mujtohë me prapë me Aslan Selimin, po aty një farloj edhe me Krem Kastratin, kështu, me këta dy këmë karatë që dalim bashkë. Dhe ishim... Edhe Kremi është në bjetun? Po, të dytë kanë, të dytë kanë. Dhe dolim jashtë, ta shprisim që ka do të ndodhë, dhe na do të ta ekzekutojnë, apo që ka do të ndodhë. Po, na morëm prej aty dhe na dërgun në objektin e salës, salën e fizikulturës. Në ndërkohë, sa ka ndodhë kjo tek ne, në të gjitha objektet kështu kanë shku, forësat i kanë rëthuje, në futë brenda kanë hedhë granata, në për ato puseta, ku kanë qenë Burgosunit e fshehur, i kanë hapë pusetat, kanë gjujtë granatat brenda, ka shumë të vrarë e të plagosur që në plagose e vrarë në puseta. Pasa në podrume, në kujtojtë podrume i ka qenë nën centrali ngrohjës, nën atë podrume i objektit kulturës, ka qenë. Aty ishin pas më shefë disatë Burgosun, janë futë këta dhe këshin ekzekutu të gjithë. Dhe njënë e për të një ishte ende gjallë, për të nga patëm hypë ma vonë pasaj për me nëzirë. Dhe... A ka shpëtu? Po, ka shpëtu aty, po pasaj kanë vratë të njëti në burgun e në spitalin e Prishtinës. Se i plagosën, kërë kanë qënë në spitalin, spitalin aty e kanë vratë. Dhe është gjithë pasaj tek ma vonë ku fomë ati në varezat e Prishtinës. Pasi që në është qënë në salën e fizikulturës, ta është prisnim që atë ndodhë. Dhe ma vonë pasaj në thanë që tash ma do t'jeni t'lirë, nuk ju ngutë askush, për post nëse tentoni mu afru të murët dhe tentoni me dalë, apo diçka. Qëndroni më renda deri sa të vim t'ju transferojnë, vim autobusat për me transferu, ushqenu me qëka të gjeni aty me milë, qëka kështë aty vaj ato në kuzhinë, për ka distim vetë. Dhe ashtu qëndrum pasaj deri të nesërmën, me një datë 25, kjo ka qenë data 24. Pastaj, gjithasaj kohë, një shkum tash me nxjerrë të plagosunit, ishin disa orë ma vonë, që këshin mbetë në për puseta, në për bodrume, me nxjerrë, unë zërën të gjithë disa këshin mbetë, ishin vëra, disa i nëzërën, kryesisht kam pas plak të ronda e krejtë, po një pjesë të një pasaj filloj edhe të bëhë më rehabilitu, me qenë ma mirë. Libon, primi tash 19 vjetë, masësoj masakre, që është më të më spigu barbarizmë ose... Pasaj, vetë ato desa me thonë që një ditë, atë ditë, pasaj ditën e fundit, jemi transferu ka nardhën, na kanë transferu të gjithve, e kemi lënë kështu, burën e kemi këthy, kështu, ja kemi këthy shpinën, kejta të saj fushë me ata shohë, aty të vranë, kjo ka qenë pak e ronë, me thonë drejtë, ma ronë të se gjitha momenti i fundit e ronë që zëkonisht në betër për kujtesë. Me atë fushë, përplot me kufoma, që ishën shokë tanë, që ne këshim mund t'jemi ata, po tash këshim ne fatin që transferoshme dikudhën, nuk dishim si që ka do të ndohë tash me ne. Kështu, pe aty jemi transferu në Lipjan,
pastaj pas Lipjanit me fillimin e bombardimeve na kanë transferuar në Nish, një pjesë tjetër në Pozharev, se burgjet tjera në Pozharvi. Juve ku ju dërguan? Mu në Nish. Dhe atë kam qëndruar deri në vitin 2001. Deri në 2001. Po, në janar të vitit 2001, në fakt në mars të vitit 2001 jam liruar. Sa ka qenë vështirë tash, po flasim shumë këtu tek periudhë. Cila ka qenë strategjia? Cili ka qenë qëllimi? Si ka dashur me bë po shteti asaj kohe me masakrën e Dubravës, me skenimin ose me tendencën e përdorur për mish gjallë, me një objekt ku përpara kanë qenë ushtria edhe ose mu masi veç ka hinë në hartën e NATO si vend ku pëm shefën armatim Iran. Ata kanë deshme shvizu rasin e bombardimit NATO-s që të kërjojnë sa ma shumë viktimat, që të vrasin sa ma shumë personat që ishin të burgosur politik, pra që ishin personat të përfshirë në rjedhat politike të kohës, në organizimet ilegale të UQK-s e të organizimet për para, pra ishin me gjatë njerëz që kishin lutë rolën e vetë në organizimin themelor të luftës, dhe natyrisht që t'i vrisja ta, mendoj që Serbia ka shfizuar rast që të ekzekutoj, pro këta personalitetë. So ka qenë mas bombardimeve e fështirë me qenë në burgë të Serbisë, dherë në vitën 2000? Po, a përfundon krejt maltretimi, krejt jo? Jo, nuk përfundon, vazhdojnë maltretime, vazhdojnë maltretime, dikur pasajnë më pak, një kohë është torturë fizike, pasaj torturë me ushqim. Të rjekja forcave, të ushtri sërbë nga Kosova, ka pas akmarë ndaj burgosë në Serbi? Po, që pikrish sa gjatë kohë sa kolonat e ushtri sërbis këtheshen, a ishin në burgën e Nishit, ata pa të nardhë për mu akmarë, nga torturu në edhe, dhe përmendën ato kolona, Nish është fillimi kolonës, ka nardhë Nishin, ndërsa fundi është halanë Kosovë, kështu, Këto që kolonat ishin vazhdimësi që tërhiqeshin forcat e Serbisë, po, je bashkë me shokë, je në gjithë bashkë. Cëllë ka si momenti më të tek pëj dymitës, pas këthimit në Serbi pëj Dubravës, datër me najdatë saktume me hyrën e trupave të forit në Kosovë. Prej përfundimit të bombardimeve, e këtej ka qenë pasaj gjithë një më letë. Më letë? Po. Po, sëpse fillimisht ka pasë tortura, e kushe matranda, munges ushqim, me ko pasaj fillojnë të lirohen. Përshka kryqi apo? Kryqi kushe, impresionët e ndryshme që vinë, shojnë, se si është gjendja të burgosun, se fillimisht nuk kemi pasas mundësi komunikimi. Kur ka sinë kontakt i parë me familjen? Unë kom pasë në burgun e Nishit i parë i kontakt me familjen. Nana ime e kështë e kuptu që jam gjallë, përshka këse unë origjinën e kam nga Presheva. Dhe në Presheve kam i kisha agjët, a që lartë e mi. Dhe përderi sa të burgosin, na dha një mundësi të shkrujmë letër. Unë pa të ndëgju që është bombardu posta. E kishim idejën e tërheqjes forcave. Dhe nuk besoj që funksionan sistemi. Dhe thash ma mirë për shkruj letër në Presheve. Këtu shkon sigur, ma sigur. Të tjerë të kanë shkruj letër në familjet veta. Nuk kanë shkruj ato letër. Nuk kanë shkruj. Nërsa letra ime kishë shku të familja e agjës. Familja ime kanë ditë që unë kam qenë Dubravë. Pra, kanë logarit që me sëmë basë dhe jam i vdekën. Po, kërë kanë marrë letër, është konfirmu që jam në burgun e Nishtë. Dhe, që kanë dohë, nana ime bashkë me nanat e dyshogëve, Arni Klinovët dhe Dylver Bekës, shkojnë Preshevë, të familja ime të gjagjallartë e mi atje, dhe ju kërgojnë aty në hajde me në qunë në Nishtë. Kjo ka qenë fillimi korrikut 99. Pra, nëse kishim i den që mund me tarë dikush në vizita. Dhe kur... Asë kishë informata së ka ndonë me familë, në shtu me ndronë? Absolutisht, asë një informata, asë nuk të ishim përfara. Ishim gjithë brengosëm për atëse që ka ndonë. Në një anë të gëzumë për përfundimin e luftës, që u tërhoqën forësa se zërbizë e krejtë. Kërë mund të përfundoj luftës, që shpjegot kjo, kur jenë me një zërim të tilë, Libor? Ne kemi kuptu, e kemi kuptu këtë sa po kemi mëri në burgun e Nishtë. Pra, në përfundimin e luftës, neve në mëngjes herë në 10 qeshorë, në kanë fillume në transferu për Serbi. Pra, ndër të parë që jemi transferu, kanë qenë burgosënit, janë të gjutë të shtënat shumë ta atë natë, me gjasë kështë qenë shtënat gëzimit, që ne kemi mëndu që po pushkatojnë, apo, ishtë të vishim në burgë atë natë. Atë natë t'i qenë Lipjan, apo? Lipjan, dhe prej Lipjan, më dhe jemi transferu Nishtë. Nishtë kur kemi mëri, fillume e kuptu që forcat e Serbisë po tërhiqen. Dhe kjo ka qenë gëzim. Takimi me nanën. Takimi me nanën, ne po në thrasin. Tash, për flasë mërzënëratën tonë, tre, dohë e diska pësurit, dohë që jetë vëllit zumi e romanë, për flasë mërzënëratë atë
po flasim për gjeneratën e mas luftës. Po erdhëm tash për ta thirrën në mesin, na për një herë kishim shku aty, ata nuk e disna asku që a dishin emne, veç na kishin futë në për dhoma, në atë krahën ku ishim ne, ishim spaku 300 burgosën, kam qenë 7 dhoma me nga, jo, mbi 200 deri në 250 veta. 7 dhoma, dhoma të mdoja? 7 dhoma të mdoja me nga 32-3 veta, dhe në 35, kam qenë. Pasaj numri u zvoglu me kohën, po fillimisht kemi qenë aq, dhe kemi flajt në për tokë pa shtretër. Kur i thirë Liburën, së li shkonë momenti parë, së më nëshbe menu për të vizit. Kur të thirë emnin, të fillon mu brengos që apo vjen rani për të tutur? Qysh po të di në emnin, ata para krej këtë në. Po shkojnë vizit, po më pytë për një djallë të agjës, ja kështë të gabu emna, i durim e kështë emnë, kë tha burim, tha një burimin. Nuk e desha për qka po bëhet fjallë, nuk e di kërë. U silke dikur, e përmendi emnin e nanës, është po nana. Hajde, tha. Thash, nanës, babës, kështu, thash, po dojnë me identifiku për diçka, po dojnë me lidhë me një farë burimi, nuk e di. Dhe diçka, po, konspiracion, që kanë pas ato lidhë të udërës. Edhe, kur shkoj pasaj, për në marrin të tre shokve, Arni Klinaku, ishte Dylber Beka, dhe shkume atje, në futën një farë më dhomë atje ku boshën ato vizita. Në fakt, jo atje ku boshën vizita një dhomë tjetër dhe qatë. Edhe ishim pritje, thash, kur fati për shumë për dritarës, për shumë këto tre plakat të ardhë, bashkë. Ka qenë befasi, jashtë kështu. Edhe tonë konë ka qenë, të regom kush janë vra, më të regom për të vra, dhe fillojme më të regom, kjo është vra, e kërejt. Kuptova që kryesisht familja e ngusht, ishin mirë, motra, baba, atin, kishte në shok që ishin vra, dhe kështu e kuptu në ata, ne ishim pak dopë me shnet, po me gjatë kemi qenë në fundit mirë, kështu, atin, jo, kjo ka qenë moment interesant, a moment i fështirë ka qenë momenti kur ka ndodhë kërë ngritja në burgun e Nisht. Ka ndodhë kur të burgosën i të sërbë kanë bo kërë ngritja në burgun e Nisht dhe... Në no, thëronë, tërë, masin i këthy? Ka qenë viti 2000. A 2000? 2000, pra mas që jemi... Ata bon kryengritje në kërkim të amnestis, të kujto të i largun gardian të jashtë, pavionin e izolime që ka qenë shpia barë, që thënë jetë dëgjën. Ne ishim tash të rëthum nga të burgosën të sërbë, burgosën të ordinerë, dhe kështë rëzikë që të nasë sulmojnë. Kujto që u patëm mobilizu, që një rëzohën ishtë mirë me keqa kemi pas, shtretën i kemi thy. I keni thy? I kemi thy, kemi bo shufrat, metalta që të mbromi, të balafashohim me ta. Dhe kemi qenë mjaftë mirë të mobilizum, kemi qenë shumë, kërësisht moshe e re, po të këshën sulmu, nuk menoj që këshën mund me nga vodi qka. Se për pas që ishim mirë të organizum, edhe këshën ato, ka pasa një vullnet për përleshje me ta. Kështu në kujtohet ajo, edhe po shkoj fatmirësisht nuk ndodhi diqka e tilë. Kujtot kry që ko që nga mundësoj që nga vinë disa paketa, nga erdhë Flora Brovina në vizit. E kështë mundësu kry që ko që nga vinë në vizit aty në pavionin. Momentin e asoj, të nësoj gjendje të ronë që ishte të asoj kry ngritje. Ata në një farë negociate me kry që në ko që lejun që nga vinë. Pas taj tek njësia speciale pa të nërhy, pa të arrestu ata. Dhe zvonoj shumë pasaj ndroj Ra Miloševiqi. Kjo ka ndohë fakt me njerë pasi pat Ra Miloševiqi. Ra Miloševiqi pas një kohë u kërku që të ketë ligjë për amnisti, u bo ligjë për amnisti në vitin 2001, një janar, dhe dy muj pas unë jam liru. Jam liru edhe shumë burgosën tjerë, po një pjesë kanë betë. Në 19 masoj masakre? Po. Qa është bo? Kemi po atë që më bëtu libra, ka këtë padi me emra, me bjemra, i njeni edhe gardian, drejtorin e burgut, edhe të burgosinit ordiner sërbë, se të kanë marrë pjesë drejt për drejt masakrën. Pse nuk është vepru ma shumë? Shumica për ju të ishë burgosin e Dubrave, sot jeni pjesë e kuvendit. Dallonin nga subjektet politike, mirë po, jeni të mjaftushëm, sa mundi me njësë dhe iniciativa. Padit jenë bojë, jenë dono deklarata, edhe në Hagë, krejt, apëto një mledhe dhe edhe dhona. Mendoj që kjo du bëhet mënyrë institucionale. Aja që ka bëhet, azom, shoqatat burgosënve, që ka bëhem, i bëjmë këto vizitat e rregullt, përpiqemi ta sensibilizojmë maksimalisht, po nuk është vetëm kjo masakër, janë të gjitha. Edhe pse kjo mund të jetë mbase e veçantë, për shkak se
është natyrë tjetër, ka qenë ka ndodhur në burg, ku të burgosën kanë pasur si astikin as. Kështu, ama është një prej masakrave edhe kjo. Mendoj që duhet për gjitha, jo vetëm për masakrën Dubrovë, për gjitha masakrat të punohet dhe të paditë Serbia. Nuk e di tash si shkon kjo punë ligjërisht se mbase nuk kam ndonjë njohuri të mirë në aspektin juridik, po mendoj se kemi mjaft fakte dhe duhet jemi më mirë të organizuar që të bëjmë paditë kundër Serbisë. Livon, po kthehemi te politika ditore, sot e patëm si pjesë, falenderoj, në esencë, unë kam kushtuar si dy emisione, me ju dhe me Nait Hasanin për shkak të sensibilizimit, një herë të kujtim për zonat e reja, se çka ka ndodhur vërtet midis Evropës, pas asaj Srebrenicës, po flasim për njerëz pa mbrojtur, për Burgosën, për formën edhe për këtë këto tortura që ka ndodhur. I keni thirrë konferencën ose ka kit manin e re të subjekteve politike tavolinën e punës? Deri tash cilat parti kanë konfirmuar pjesëmarrjen në tryezën e vendosjes? Ne nuk e di kush e kanë konfirmuar, po ftesën ja kemi bërë të gjithave për posa tunë që nuk e njohin pavarësinë e Kosovës. Po ftesën e kanë marrë të gjitha se kush e ka konfirmuar në saktë ende. Sërsalicës nuk i keni dërguar? Jo, jo. Pse? Po nuk e njohin Kosovën ata. Nuk kemi pse mi dërguar. Nuk e njohin shtetin e Kosovës. Libor, pjesë PSD-a po thotë se thirrja juaj nuk është shumë e sinqert për zgjedhje, për arsye se konsiderojnë se është më shumë oportuniste dhe populiste. Jo, nuk është vetë vendosja e gatshme. PSD-a kështu po thotë. Ish partia aktive juaj. Jo, mendoj që është oportuniste mos kërkimi i zgjedhjeve. Është sakt oportunizëm, ne duhet ta kemi të qartë që në qeverisjen aktuale nuk kemi ndonjë ndryshim pozitiv. Kemi degradim më të mëtejmë. Dhe madje kemi kërcënim që do të ndodhë zajednica. Po punohet që të bëhet dhe Enisa. Dhe ndër të tjera... Zajnica, pa rekomandimin që ka në gjykata kushtetuese, ashtu si shëtë propozu në fillim? Këta do të bëhet, këta do të qojnë, do të shtynë tutjen, e patëm edhe deklaratën e thashe që ta do të kemi zgjidhje të randa, apo vendime të randa, që i bie që ato deri tash nuk kanë qenë bashkë të randa, kjo kanë qenë dhe ma ketë se këto tjera. Që kanë kuptanë, qështë e personi, qështë e dekodoni këtë mesaj të presidentit të tashe? Se për të kaja pëthojnë edhe njerës, edhe ministrat vjesë që ku pasë mësafirë, konceptuat ma shumë se shendrim politikë për shakë dështërsive të dialogut Kosovë-Serbi. Në një farë mënyre, përvoja e deri tanëshme ka të regu që ne gjithmon kemi bo koncesione, e kemi bo pakën atisarit, e cila Kosovën e ndonë në vija etnike dhe në aspektin fetar, e kryon, pakën atisarit ka kryu bazën për mu kryu një asociacion komuna, pra një farloj, Republika Sërbe, cila është e lidhë në horizontalisht me zvetët dhe vertikalisht me Beogradin, gjatë që ne kemi paralemru në vazhdimësi, kanë vazhdu pasaj negociatat të reja, vazhdushme dhe kemi përfundu në marveshjen për zajednitën, cila nuk arritë asnjëherë mu kurorzu, e ata tash dunë të qojnë tutje, edhe ma tutje që të realizojnë këtë ndarje të brendshme. Mos harrojmë që kjo ndarje do të nënkupton që do të kemi ndarje më të keqe se në Bosne, përshkak se nëse në Bosnë kemi entitetet të barabarta nërmjet vetën dhe se cila e blokojnë shoqëja shoqën, këtu... Përmerni si këto është një para përgaditje, kështu pe dëshifroni mesajsh në prezident të pasi, kur tha nuk kemi qenë shumë eftirë për Kosovën, pasi një për Serbi. Nuk kemi pse të shpresojmë ndryshe. A duhet shpresojmë një, a duhet mashtrojmë i prapë, një jemi të shku në negociatat dhe vazhdushme, prej Vjenës e këtej. Dhe gjithmon, para se të filloj negociatat, thuhet që në fund të këtyre negociatat, Kosovën do të njohë Serbia. Kjo ka ndodhë në Vjenë, kjo ka ndodhë pasaj në Bruxelles. Ne jemi fut në negociata me premtimin se në fund të negociatave ne do të kemi njohje. Serbia do të na njohë. Pasaj kanë thonë nuk do të ketë asë njerës, ashtë kemi shpalë pavarësin. Pasaj fillon negociata të teknike. Po thonë që me kitë mesaj, prezidenti pashë parë në bronë zajednitë, ndasi ma të pështisë se sa në Bosne? Pse duhet ne të shpresojmë dhe të besojmë që thaqë do të mund të bëndë të diqka njërë. Oshtë i njëti thaqë që për qështë dhe ka shku të lapidar të ku... ku Natalia Bidar shkun që terroristët shqiptarë kanë vrarë, është përkullë atje, ta kemi të qartë që ky për pushtet ka qeni gatshëm të bëjë kompromise të jetë randa. Pse duhet ne tash të i besojmë prapë, pa shumë thaë që ajtë të vazhdojmë atutje, të mashtrojmë i prapë, s'ka dhe kuptim, unë jam i binën që qëfar dhe loj negociata me Serbinë, do të ketë koncesionet të reja. Pra dhe më ketë se deri ku kemi ardhë deri tash. Po parashirin, ndamje ma të ronë se sa Bosnë si ndërpreva. Pse është ndarje ma ronë se sa në Bosnë? Për shkak se këtu sërbët e kanë shumicin e dyfisht. Këta kanë vetën dhe i nesh. Këta e kërjojnë entitetin e vetë, të cilin, mbi të cilin ne nuk kemi me pas qasje, ndërko që ata kanë me pas mundësi blokimit e këni. Ata në stop me shumicin e dyfisht në parlament në blokojnë neve, ndërsa ne nuk mund asti blokojmë ata, po realisht
në çdo vendim, duke bloku, ata kanë me pas mundësi që ta forcojnë gjithnjë më tepër entitetin e vetë teritorial brenda Kosovës. Pra, nuk është një akt përmes asociacionit, përmes shumicës dyfisht, do të jetë një proces. Do të kemi një proces ku entiteti sërbë brenda Kosovës do të jetë gjithnjë më e më i fortë. Çka do të kemi edhe përpasoj edhe më keq? Kosova nuk do të jetë ndarë në dy entitete, njëri sërbë dhe tjetëri shqiptarë. Po do të jetë njëri sërbë dhe tjetëri multietnik. Andaj ku do të jenë aty, andaj ka me qenë vetëm për sërbët. Aty dihet çfarë. Informata për disa u parashkroi kështu. Jo, sepse është edhe me marrëveshje. Komandanti i stacionit policisë duhet të jetë sërb. Sërb thotë, nuk thotë i Kosovës apo nuk jetë kosovar apo ketë. Po vetëm ka thonë se nuk pranohet shumë Mitrovica apo ti ndesh me kushtetutën e Kosovës. Kjo ti Mitrovica, kjo është marrëveshja e aprillit. Kjo është marrëveshja e aprillit të vitit 2014, nuk po flasim për marrëveshjen e më vonshme. Në këtë marrëveshje është para pa kështu. Pra qysh në atë marrëveshje mendoj që është si kushtetuta, dhe prandaj duhet edhe ajo marrëveshje të kontestohet. E jo ma të vazhdohet tutje, thash, mbi bazën asaj marrëveshje do të kemi sak një zajednis. Dhe nuk presi do të kemi diçka pozitive. Ne mund të themi... Teoria ose fjallë që po paralajmërohen për ndarje shkëmbim teritorish? Ndarja dhe shkëmbimit teritoreve në këtë situatë, ne kur flasim për këtë, ne gjasat e kemi të përfundojmë me i hum të dyat. Është një loj iluzion i ri, një mashtrim i ri që mund të kryohet, karshin esh që ne të futemi me idenë që për e marim për shemë, nuk kemi të siguri që e marim, pësa ata i kanë të dyat. Ata kanë kontrol mbi të dyat. Dhe unë mendoj që qështja e ndarjes, është qështja ma mirë njerë vendosjes së arendit, ligjit, vendosjes kontrolit mbi veriju në kështu me rapë, dhe pastaj do të mund të flasim për reciprocitet. Ne duhet gjithmonë, para se të ulemi me ta, të flasim për reciprocitetin. Kjo është dhe kërkesë shqiptarëve të Preshevës, Bojanosit, Medvegjës. Ata, në vitin 2006, kanë zirë një rezolutë këshiltarët komunal të trija komunave, që kërkojnë reciprocitet me Kosovën. Ata aso kohë kanë shpesu për negociatat në Vjenë dhe në ato Bruxelles. Po një gjatë tjilë nuk është marrë asë njëherë parasysh. Atëherë, që spjegot kjo, për luhet pra me emocionin e Kosovës i ndorët Preshevës, kur po përmenet qasja ose mundësia shumimin teritoreve? Unë mendoj që parimisht ne duhet kërkojmë reciprocitet të të drejtave. Dhe duhet të parapri qështja reciprocitetit. Pa një bazë të reciprocitetit, qështja e shkëmbimit për moshë dhe një mashtrim. Mashtrimi rovë, pëse duhet të besoj prapa shimthasht. Pëse duhet të besoj në kjerë... Se duhet pas probleme a shimthasht, atër pëse s'po boni? Zoti Faqi edhe partit pozitar për pojnë, okej, dhe vendosan në beson ka probleme a shimthasht. Qovë që ju nuk i besoj një a shimthasht, nuk dojnë me kulturë e rekomandimin në qeverisë. Pëse s'po boni pjesë e delegacionë, në kontrullu në prezidentë në thasht. Po dhe po, qeverisja aktuale është jep shenjat e qarta, komplet koalicionë të qeverisës, që është i gatshëm të ashty procesin e negociatave drejt zajednisë. Prandaj zjedhën të domosdoshme. Prandaj oportunizm është të... Po ju thotë PSD, ish partia aktë, ju i kështë të bëdojnë. Është oportunizm edhe për ma shumë populizm se për vendosja nuk kandidatë për zjedhë. Ne jemi opozitë, ne kërkojmë që doherë zjedhë dhe ne duhet kërkojmë doherë zjedhë, ne duhet kërkojmë të bije qeveria. Sidomos për faktin që qeveria po degradon gjithë një matepër në të gjitha fushat, ndash shëndesi, ndash në arsim, ndash gjitha. E jo mo që kemi të bëjmë edhe me qështjën e negociatave që po na kërsnohen tash, negociatat e reja dhe kompromiset e reja, por është e domosdoshme që të kemi negociatat e reja. Por është moment historik që tash të kemi zgjedhje të reja, jo negociatat, të kemi zgjedhje të reja në mënyrë që të krijohet një situatë e re, dhe të mund të parandalojmë... Prezidenti nuk po kanë vullnet as partitë opozitare. Jo, mendoj që ka vullnet të LDK-ja për zgjedhje, ka vullnet të vetëvendosja për zgjedhje, duhet këtë dhe vullnet të PSD-ja besoj, nuk duhet të qëndrojnë pozita oportuniste. Pse? Ta zonë, për ka qenë pak sa pozicion në oportunist, kur ka qenë qështja e... Qështë të pikoni, a nështë ta kanë marveshe, besoni që kanë marveshe PSD-ja me partitë qëvrituar për në cizërimit të qeverisë për deri sa kanë kësi qëndrimit... Unë nuk e di që kanë, nuk e di që kanë, po nuk e përjashtoj mundësin që kanë. Nuk e përjashtoj mundësin që kanë. Pse? Nuk e përjashtoj mundësin, pse? Sepse e vrej oportunizmin e vazhdushmë të në karshi qeverisë. PSD-s? Po, është si kur ka qenë qështja e demarkacionit, pra, mos harrojmë që është votu demarkacionit, mos harrojmë që Donika Kodaj, Bujupi, ka kalu në AK pak para se të votu demarkacionit. Dhe dine që Donika Kodaj, Bujupi, nuk është bashkë AK, mo. Së me njojnë, më në di cilja ka qenë qëndrimi saj karshi AK, gjatë kosa me. Ajo vazhdojnë dhe sot tjetë
e PSD-s në një farë mënyre. Pro, pse ka shku si pas jush atëherë, Donik atje? Atë duhet ta thonë ata. Po ju përderisa po thoni si nuk është bash, halon me mesin apo si di ndryrimet e saj. Ato duhet ta thonë. Vafërsia, afërsia vazhdon të jetë, qëndroj si më përpara. Ka shku Donik atje me rregulluar infrastrukturën si PSD-ja nesër mbo pjesa kësaj të qeverisë. Nuk e di atë. Nuk e di çfarë mund të ketë prapa. Po i thatë vetëm duhet më të mos harrojmë kështu një gjë që demarkacioni dhe zajednica janë ndalë për mes protestave të vazhdushme, gazit të cilë dhe një rezistencët madhë që ka organizu vetë vendosja me opozitën e bashkume në atë kohë. Dhe në këtë rezistencë, eksponentët kryesorë që sot i kemi në PSD kanë qenë më të zëshmit dhe më të zjartit. Mos harrojmë që në ketë këtë periud, asë Dehari u vra, në burgë. Pra, dhe të e pasë këtë periud, kjo oportunizëm për njëherë, jep, Te unë e kalon një shije jashtëzakonisht keqe dhe unë nuk e kam mundësinë të shkoj në veshje. Është çështja tjetër. Kjo është kjo dhe vrehet në karshi AK-s. Pra PSD-ja karshi AK-s dhe PSD-ja karshi PDK-s apo Kadri Veselit kur bëhet fjalë për propozitën e Aidës. Atë në kryetarit. Çush e shpjegoni këto? Çush shpjegohet kjo? Po çeta zonë në mbledhjen e kryesisë. Kadri Veseli shumë qartë ka thonë Glaukut, sa ti jam unë këtu, Aida kam qenë në kryetare. Unë e mbroj atë deri në pikë fundi. Por nuk ka kuptim që vazhdon Një deklaratë të tillë zotit Veseli. Justin Alo, s'po them konspiracion. Pse duhet ta mbroj? Pse duhet ta mbroj? Pse duhet ajo të pranoj që të jetë mbrojtur nga Kadri Veseli? Kupton, nuk mund ta kuptoj. A ka qenë Aida tash? Unë do të pyetja shumë natyrshëm. A ka qenë Aida dërguti njëri kadris me anë vetëvendosjes? Jo, nuk e kuptoj. Nëse ka aksi qendrimi nga zoti Veseli, nuk sa të mundësisë mund të shkarku. Ato nuk mund të them, ato tash janë gjëra që nuk i dim. Po çka e dim po flas? Atë që shpjegohet mbrojtja e zotit Veseli, se vendarja më vendos nisi pikërisht me mesazhin e Aida Dërgutit. Veseli mundet me bë këtë për shkak të vetëvendosjes, don me mbajt Aidën, jo për shkak të Aidës, por për shkak të vetëvendosjes. Mirë po, qëndrimi i Aidës që të rrinë atë pozicion duke pranuar të jetë mbrojtur nga Kadri Veseli, është oportunizëm. Ky është oportunizëm. Unë nuk po them që këta bashkëpunojnë apo bojnë diçka, nuk e di, sepse nuk e di, ndoshta edhe kanë, unë atë nuk e di. Por nuk them që e kanë, sepse nuk e di. Ama çka e di është që pyetni Glaukon Jufsën, le të tregoj qartë çka ka ndodhur në mbledhjen e kryesisë kur ushtru çështja e shkarkimit të shkarkimit Aida Dërgutit, ka qenë thjesht për sa të jam unë këtu. Ja, Aida s'ka më shkarku. Edhe pikë. Edhe pse është antikushtetuese, edhe pse kushtetuta thotë që janë tre subjektet e para, të cilat duhet ta kenë në kryetarin, PSD nuk është subjekti ndër tre të parat, e kupton? Dhe është antikushtetuese. Prandaj duhet Aida mbron Kadri Veseli. Ne duhet të ndjekim procedurat e rregullta ligjore, çka të bëjmë tash? Është keq, mund pengon që Aida pranon pozicionet tjilë dhe PSD-ja pranon pozicionet tjilë. E kjo tërë kjo është oportunizëm. Pra, oportunizëm ishte kur bëj fjallë për demarkacionin. Oportunizëm është kur bëj fjallë për karshi akës, janë elementet gjithë një mate për të cilë ata nuk dun të hynë në temat e mdo, këta ka deklaru dhe vetë Darvan Sediu, ata duan të hynë në temat e përditshme që kanë të bëjnë me çështje sociale e krejt. Që ne si lëvizje vetëvendosje, edhe tash edhe përpara sa kemi qenë bashkë me ata të PSD-s, ne nuk mendojmë që çështjet e vogla zgjidhen ndarës për aty në të mëdhave. Ne nuk mendojmë që jemi të varfën sepse na i kemi fajt. Ne mendojmë që ka fajë edhe Serbia, kanë fajë edhe negociatat, kanë fajë edhe politikanët tonë që i kemi, ka fajë rrjedha politike e cila ka sjellë në këtë situatë. Nuk kemi thjesht ta fajsojmë ne vetën se po të ishim pak më të mirë, do të mund ta reformonin çka. Po, mbase reformon diçka, e shtron një asfalt pak më trash, i bën disa reforma të vogla. Po kur bëhet fjalë për kontr globalin, që ka me ta nashkru javën tjetër, që pritet me ta nashkru qeveria, marrveshjet e tilla dhe kur bëhet fjalë për komplet degradimet që janë të ndodhur në qeveri, po këto është në qendru oportunist, e hesh ndaj kësaj. Po do të më kërkuz zgjedhje, do të më ndal këto. Nuk mund të thush, un jam kundër. Ose unë ngrita dorën, unë isha kundër. Nuk duhet të mjaftohesh me aq. E ke mundësinë me nal, si, me zgjedhje. Kemi një qeveri e cila aktualisht e ka numrin jashtëzakonisht vogël, nuk e ka numrin e deputetëve. Koalicioni qeveritar nuk e ka numrin e deputetëve për qeveri. I bien fakt që ne sot kemi një qeverisje e cila e injoron parlamentin. Dhe ne kemi çështje Republika Kosovës, Republikë Parlamentare. Thonë Libur, në dhe nisarim për më të thyjë të shka mastrantës. Glauku deklaroj par djeni në një emision, tha që mazi për në bëm PSD-ja, si sa që në ka bëm PDK-ja.
Po, pa u nalë, në qëfar aspekti është të ja bo pësë dojave vendosës ma, ma zise për dhe këja? Unë mendoj kështu që është qështja e oportunizmit, oportunizmit, sakt oportunizmit, po një gjudisë që kanë që kanë thonë, ne vazhdojmë të mojmë qëndrimet e njëjtë. Si nuk keni të katëshmë si për zjedhje, ne vazhdojmë të mojmë, ne vazhdojmë të mojmë, ne vazhdojmë të mojmë, ne gjithmonë kemi vërgu zjedhje. Gjithë ta kemi të qartë. Thojnë është oportunizëm e dhe populizëm. Prej 2011-ës, ne gjithmonë kemi kërku zjedhje. Na kërkojmë gjithmonë zjedhje, pavarësisht, nëse zjedhjet mund të ndikojnë me nalë proces negativ, pavarësisht asaj, a dalim keq, a dalim mirë, parimisht, tash në këtë mund ndryshme këshyra, a del keq, a del mirë, po në këtë mund ndryshme kërku zjedhje. Pse? Sepse kemi një qeveri e cila nuk i ka numrat në kuvend dhe kemi një republik parlamentare që është në kundërshtim logjike dhe kushtetues me këtë qeveri. Është parimisht që duhet të shkohet në zgjedhje të reja. Dhe në anën tjetër, kemi procese të jetë të dëmshme dhe të rrezikshme që i kërcënohen. Që i kërcënohen Kosovë, që është Elza Etnica, kontra globali dhe shumë degradime tjera të cilat, me sa po e shoh, prej anës së edhe të kryeministrit, edhe të qeverisë aktuale janë të gatshëm të kanë treguar kur ke fjala për demarkacionin, edhe për tjerat janë të gatshëm që atëherë çu doni mërzues qeverinë vetëm LDK-n pa PSD-n. Ju thatë që është jo, oportunizmi i PSD-s po vret. Ju thatë se doni ka kota e alosh PSD-s nuk ka shkuar akë për shkak demarkacionit. Demarkacionit po ata rrin bak, ata vazhdojnë. Ju thatë që ka nga fërsime se PSD-s edhe AK-s. Po jo, në doni ka me këta vazhdon tren, nuk rrin me ata, rrin me këta, u thon. Unë e di edhe me kënë është taku kur kanë qenë këto qështje. Pra, realisht, unë mendoj që është bo presion bëte. Ma shumë e shumë viktim Donikën, besoni në këtë pikë. Dhe, sepse Donika ka qenë ajo e cila ka kërku disa javë maherët, një javë maherët, ka kërku harta prej neve, ose ishte me PSD me atë grupin e deputetëve Favon, ka kërku harta me shumë ja gjujt Tramushit Ftyrës, dhe këtë ja gjujt për që është në demarkacion, me dalë me folë kur t'ja gjuj ftyrës. Dhe që është mundi me ndodhë që t'kemi ndryshim ka që të thejlë për një herë. Që është spigon? Që është spigon? I PSD-s? Ma shumë është mendoj që është oportunizëm i PSD-s, se sa edhe i vetë Donikës. Pse? Për shëllimi atërë? Unë mendoj që në komplet pozicionimi paksoj moderum tash i PSD-s. Paksoj moderum? Po, ne tash, po karshi, ne tash nuk jemi ashtu. Nuk kemi si vetë vendosja, ne nuk gjujmë gazë vëtë sjellës, ne nuk bëjmë këtë, nuk bëjmë atë. Qështë nuk gjujmë gazë vëtë sjellës, është? Unë s'mu i me kuptu. Dardan Mulliqaj ka qenë insistu si maj malë që të hidhët gazë vëtë sjellës, ka shi deputetve të vetë vendosë atëherë. Përton, kur ka qenë qështë e për protesa, për këto krejtë, ka qenë një ndër më të zjartit. Për lëtë sjellës, për komplet protesa, demosat, ka qenë një ndër sekretari organizativë, një ndër aktivistët më të zjartë në këtë mundë dhe ka punu. Dhe qysh mund tash për një herë na ta kemi një ndryshim totalisht të qëndrimit të tij dhe ne të shumë tash oportunizëm? Jo, s'ka të bëjë kjo me oportunizmin e kemi aty. Dhe çështja tjetër, PSD-ja është pjesë e opozitës, me LDK-n me vendendosen është pjesë e qeverisë. Unë mendoj që PDK-ja, kjo PSD-ja e run përpiqet me rujt dëgjoja një lloj opozitarizmi në deklarime për sa i përket çështjeve që nuk kanë të bëjnë. Po përsa për këtë momenteve kritike, që është qështja zgjedhjeve, atyre ata nuk po duan që të bije kjo qeveri. Është shumë thjeshtë. PSD-ja po e mban qeverinë. Ata po e mban qeverinë, ata janë tu e mbajtë këtu qeverinë. PSD-ja po e mban qeverinë. Po nuk është pjesë e saj, cili është përfitimi atëherë në këtë punë? Cili është përfitimi, unë mbase nuk e di, mbase hezitojnë të dalin në zgjedhje tash. Fton, është mbase çështja e brendshme ty, nuk ata mund të bëjnë zgjedhje të tjera për atë punë. Kanë subjekte tjera që mund të hyjnë në koalicion dhe të zgjidhin ato çështje, po të mos e lën dash për problemet vetat, çështjen e zajednicës me të kalu, e çështjen e kontër global kur këto do të kishin me kriju sot tre çështja zgjedhur, por për një rënje e qeverisë i ndal këto procese. Po unë mendoj që është detyrë, obligimi tyne që të mos qëndrojnë pozita oportuniste. Dhe unë besoj kanë me qenë se gjithmonë vazhdoi të kem një grim shpresë te disa, jo të disa, po më basa të shumica. Shpresë të kush keni? A keni besu që Shpend Ahmeti ka me pranu me u ba kryetari PSD-s? Ju keni qenë njërën e për drejtarve kërësorë? Nuk kom shpesu, nuk kom mendu që jo, kom mendu që kam rujt pozicion neutral. Për shkak se, unë mendoj që për Shpend Ahmetin ka pas nevoj grupi tjetër. Ata kishin nevoj, sepse njëshin pozit, jazakon e shiot mirë, dhe Shpend Ahmeti do ta forcon të grupin e deputetëve të pambarë, në PSD.
gjatë që nuk ndodhi ashtu. Gjatë që ma shumë humbi Shpendahmeti Shpendahmeti e ka pas një mbrojtje, një mbrojtje, themi, lëvizjeve të vendosje. Ne kemi qenë për shumë qështje të ndryshëm, dhe për shumë qështje, kemi pas mos pajtimi, po për shumë qka dhe jemi pajtu, mune o andi personalisht, për shumë qka jemi pajtu me Shpendin. Dhe unë mendoj që është për te personalisht gabim, a u tonë, sepse ju që e ka forcu për së dënë shumë, sa është dëpsu vetë. Dhe kjo është për mu, mendoj që është për të ardhë keqë. Pra, dhe në këtë aspektun nuk kom besu që mund të aboj Shpendin një veprim tilë, kom prit që do të arru një pozicion neutral, së paku për hirë të qështje së zgjedhëve që gjithë bashkë punu mjë arzakoni shumë që të abojmë kryetarë. Pa, ju, a kishë mund të bashkë Shpendin kryetarë pa për dëndosin libur? Jo, absolutisht jo. Sukses i punës në pështim që i atribuat Shpendit. A kishë mund të më rri këj sukses në Shqipërisje, pa juve, pa vetë vendosje? Nuk ishte mund, nuk ishte mund. Po njëm da kështu, as vetë vendosje, pa Shpendit nuk ishte mund me bo. Pra, njëjtë, Shpendit nuk ishte mund me bo, pa momenti kër ne kemi në zgjedhjet e vitit 2013, kër është marrë Komuna Prishtinës, ka qenë komunikim i mirë Shpendit me lëvizjen e vendosje. Pra, strukturat e lëvizjes, organizimin në mbështetje të Shpendahmetit, e ka sjellë fitore, dhe të mos harrojmë që ndryshimet kanë ndodhë, kanë qenë ballafaqime direkte, ndryshimet në Prishtinë në vitet 2014-2015. Nuk ka qenë çështje, nuk ka qenë çështje thjesht e lehtë apo thjesht. Sot është mbase pak më lehtë, sepse më vendos binart, po kjo është bo, jo nga Shpendahmeti, po nga Shpendahmeti dhe lëvizjeve vendosje dhe strukturat e lëvizjeve vendosje, jo vetëm drejtartë, tonë sa asë drejtorët veç vetë sensë këshën mujtë me bo, po të mos kështë pas potencial edhe rinit, gashme që dvinit, ndimojnit, punojnë për qeverisin Prishtin, të kontribojnë në gjitha mënyra, të jenë qytetarë aktiv dhe të organizojnë tubime dhe aktivitete kudo, pro kjo ka qenë lëvizje. Kjo ka qenë lëvizje, nuk ka qenë individ, jo Shpendahmeti. Kemi qenë na të gjithë bashkë me Shpendin. Ajve s'kishtë mund me bo, po dhe ne e kemi zgjithë Shpendin dhe me ta. Libor, për fund krejtë, që ka mas të premtës? Konsideronë që kemi pas për i tonës, po me të mëtri politikë mas të rjezës juj? Nuk di që ka të themë. Shpresoj shumë. Shpresoj shumë se... Në qovë se dështonë dhe kjo të rjezë, po për caktimin e datave, a ka me marë iniciativet vendosë që a përme shumë emocion, mos me prit le dëkën, që le dëkja ka përmtu që sa, po s'ka përcaktu datë. Ju kësa i rove, keni përcaktu datë. Ne do të bojmë përpjekë dhe kemi shfryzumë maksimalisht të gjitha mundësit që e para, këtë tren negativ në Kosovë të ndalët, dhe njëna prej mjetëve, një prej mjetëve që është tash që e kemi ndorë dhe që mund të bojmë është zgjedhjet. Zgjedhjet. Në qoftë se nuk ka gatshmëri, keni me insistu, mos me prit le dëkën me nisi emocionin? Besoj që po, besoj që në basi do t'jemi më aktiv që vendi shkojnë zgjedhje, dhe bje qeveria. Që është do në me bindë për së dëmë, pra? Bje qeveria. Unë mendoj që ata do t'a bindin vetë vetën, do t'a bindin vetë vetën, sepse pozicioni e oportunist në këtë situatë është i damë shumë për ta. Duhet të hidhen tash ata bashkë me të tjerën, bashkë me opozitën, në betejë për me rëzu qeverinë. Nuk mund të thonë, jo, mendojmë, jo për këtë arsye, për ata ta quajnë vetë vendosin për në. Pikrish duhet të këcejnë, të ikin nga pozicioni oportunist, të hidhen në betejë për me rëzu qeverinë dhe për me shku në zgjedhjet e reja. Kjo kështë me qenë ma dobishme për ta se sa pozicionimi oportunist. I PSD-s. Që e mbajnë tash. Livorin është e kranësimit pasë të ju, falënderit shumë për kohën. Falënderit po ashtu. Shkojmë me marketing, këthejmë me pjesën e fundit të emisionit. Patriota Gradualim Shkandar Kadoali, kemi orë deri të pjesa fundit, deri të pjesa e fake newsit. Po shkoj me fake newsin e parë, zonë. Në takimet të ndara, por në të njëjtin vend, dy të vetë quajturit themelues të Farkut, Bujar Bukoshi e Dardan Gashi, kanë takuar të vetë quajturin tjetër si themelues të UÇK-s, presidentin aktual Hashim Thaçi. Në fotografitë e siguruara nga takimi, shihen zëvendës kryeministri Dardan Gashi, i njohur me nofkën e luftës si komandant Rafali,
së bashku me ish kryeministrin Bujar Bukoshi, i njohur në luftë me pseudonimin Milion, shihen duke jam mbledhur bejt presidentit të vendit Hashim Thaçi me novkën e luftës komandant Gjarpni. Normal se më suky ashimi me pas pun me komandant Gjapinin, komandant Nërsjetlen, komandant Erin, komandant Qufrën, komandant Ujin, komandant Cikin, komandant Qishkalicen, komandant. Halo, s'ka ro me pas pun me shiftin e Dardan Gashit, komandant Rafalit, komandant Milionit, tren, shumë plaka, dos t'jem. Ja, përshemë rashim, qatë bëni fort i liguve sudit, zimë su të në kënë me kënë i fort, mi tut, ka laj me zërës dedene me dodo, ka laj e burë dhejt me Isa Mustafene me dodo, ka laj mëre me Lutfi Azirën me dodo, ka laj e kimëre burë Malbinin e me këta, shko balafasho me Dardanin, Dardani ti nje Rafalat, në sikur në dhëmpë me të njit një ka një të dëntisti, tak. I ka shfalë që Bujari ka bo do vjetë, se dhe kështë kështë re shupla ka gojës. E, more burra, kele dhe këja në qeveri sovjet, nuk u zbardhën vrasjet, nuk u folë për farkun, nuk patë në fuqimi, alon e në nështërisë, forësat armatosat Republikës së Kosovës, po shra për thëmë, mëslash, doste, zoti Pajarana, Dardan Gashi, komandant Rafali, edhe komandant Milioni Bujar Bukoshi, kjo është informatik ekskluzive, e patë dhe fotografin. Por shka ka ndodhë, te ka ndodhë, sënë takimin e famë shumë mes themeluzve të farkut dhe themeluzit të UQK-s, komandant Gjarpnit, vazhdojmë e pjesën e dytë lajmit. Të dyja këto palë njën si udhëheqës të dy taboreve të luftës në Kosovë. Njëra si udhëheqës të ushtrisë çlirimtare të Kosovës e tjetra si udhëheqës të farkut. Dhe si pas burimeve të DPT të Vidani, kjo ishte edhe arsyeja e këtij takimi, që pas polemikave të fundit se kush është meritor për organizimin dhe financimin e luftës, të sqarohet e vërteta edhe për betejën e Kosharës. Si pas burimeve të DPT të Vidani, situata në një moment të caktuar ishte edhe gati të eskalonte, kur komandant Gjarpni vazhdonte të këmbgulte se Ahmet Krasniqi ishte vesh një civil i thjesht dhe se presidenti historik Ibrahim Rugova ishte sabotator i luftës në këto momente, si që raporton burimi jonë që ishte afër tavolinës, komandant Rafali Dardan Gashi u qu në këmbë së bashku me komandant Milionin për ta rrahur Gjarpnin. Mirë po, për fat, në ato momente kaloj pare Sami Lushtaku dhe indajti. Burimi jonë shumë i mirë informuar, kapën me tavolinën e këtyne komandantave, kalzoj, BKB, i shku Bujar Bukoshi, i shka përvesh i Hashimin. Ta janë nisi Hashimin bëbe në dekun, ta kur i ka bëbe, posh, isha Mustafën, që aty ta ju këpëtë në kam Bujar Bukoshit. Ju këpëtë në kam, tha dhe unë që. Po Dardani, të i ditë polimikat e Dardanit, me isa Mustafën, ta bashkë kur sa ty kur e ka prek, komandant Rafale, e këni po dhe vetë shrizu i ki ishqu, tha ke përfyti të e ka Hashimin, një anuk me flokë me shako, kur kur shtas, guzë kemi në mes. Fa ti kaloj Samia, edhe kur nalë në shme kësyrë, më zbikon së kësë Samil Lushtaku, Hashimin edhe Kadrin, qift jemi shdalë, ti kishë rëgë shupla ka në nulle. Bele është shku dhe atë edhe në kuvend, ja këshin marë mikrofonit Kadris, ma për president, s'ta këshin janë hashen asë 24 orë. Po burra, sabre ka selametin. Ato që asë mujti me bëllë dhe këja, pe bëm Bujar Bukoshi edhe Dardan Gashi. Thanë, jënë kanë të e rej hashen. Po Samil Lushtaku e kishë pështu. Po me zhjetë ato, thëshin që i hasha nuk mund është me zbut. Nuk ka njëri që i zbut. O, e zbut edhe vetë ako ma. Ta zbut i Dardan Gashi me e Bujar Bukoshin. Të shkojmë me storin e tretë, të lojmit, cili është vendimit që i kanë arritë mas të një kërcnimet që ja ka bo komandant Rafali edhe komandant Bujar Bukoshi, tash komandant Milioni i shkojnë, kjoj komandant Gjarpni, kjoj komandant Gjapina, fa mbo shumë si komandant, a buri dhe vetë. Hajde të vazhdojmë pjesën e tretë, ekskluzivë është, ngone, veç ngone. Si pas burimeve të DPT të Fidani, në këtë takim, palet janë dakorduar që e vërteta, sa do e dhimshme të jetë, do të pranohet. Ekskluzivisht për DPT të Fidani, komandant Rafali i konfirmon marveshjet. Zotri Gashi, cila është marveshja? Komandant Rafali. Kërkojmë falje, zotri komandant Rafali, cila është marveshja? Këto janë pikat e marveshjes. Në ne, ushtria Kosovës do të quhet FARC, në ndë,
Historia e luftës së Kosovës do të rishikohet ku komandant i përgjithshëm do të njihet presidenti Rugova. Dhe në tre, grupi Rognevit do t'a pranoj të vërtetën për rolin e LDK-s në luftë. Pika tjera për shkak të ndjeshmërisë nuk mund t'i publikojmë. Faleminderit, zotri Gashi. Komandant, komandant Rafalli. Faleminderit, komandant Rafalli. A, patriota, mës t'i shkon kjo fake news, mës t'i shkon lajmë i rëme, t'i shkon lajmë për një me. Vështë t'i shkon lajmë për një me. Para me ndoni, burra, hashim thoa si gjavit aliti këta me pranu për komandant suprem Ibrahim Rugovën. Vështë para me ndoni. Jo, bovakis, t'a shpot, t'a shdo t'i vorri për shkon hashimi. Edhe ilahia, bilip kalzojnë i rëzija, përdojmë për zdo natë madhe, për zdo fillim Ramazan, për zdo bajram edhe hatë me iknon. Vetë, spagun, po vetë e merë librin e ledzon. Se Hashimi është njëri knushëm më burdheut, e ke pas sa libra ti ka bo. Edhe në qabë u konë me bezetin, e pa cu bezet, pa cullin në qabë. Pa të ndojë fotografit. Është njëri knushëm, në i besoj, jom shumë. Mo, avdin, mos më të koncentrojnë në rizia, se ka me dole vërtet. Patriota, mazit i lojmit, nuk pjo lodhe ma shumë me fake newsa, pe lojmit si kasi, lajmë bombastik. E kësha lutë, regjin, Hajtë visë këthe ndë njëherë komentin, debatin e gazetarës tonë me komandant Rafallin. Te vajbje, te treta. Shkojmë edhe visë njëherë, kësione, grupi Rognerit të dhe Dardangashi, së patë nësut e ishën Dardani njëri shikut, Dardani kësi sekser, Dardani anena, apishe Dardangashi po bjen edhe po do me këthyjt vërtetën, realitetin, që LDK-ja Ibrahim Rugova e ka njësë për e të parë luftën, i ka bo krejto, për i këthej të vërtet e farkut, ushtria Kosovës e më një fark, po guzëm i thonë ashimit, grupi Rognerit, edhe Gjavitit një farforme, për Gjavitit, për kushtë e Gjavit Haliti për Dardangashin, për shfaminë e Bujarë për Koshin. Po pak më në vëzu Bujarë për Koshin, për e vismi miliona dhe të kalë, të izjumë bam. Të shojmë edhe njerë e komandant Rafalli. Si pas burimeve të DPT të Fidani, në këtë takim, palet janë dakorduar që e vërteta, sa do e dhimshme të jetë, do të pranohet. Ekskluzivisht për DPT të Fidani, komandant Rafalli i konfirmon marveshjet. Zotri Gashi, cila është marveshja? Komandant Rafalli. Kërkojmë falje, zotri komandant Rafalli, cila është marveshja? Këto janë pikat e marveshjes. Në ne, ushtria Kosovës do të quhet FARC. Në dë, Historia e luftës së Kosovës do të rishikohet ku komandant i përgjithshëm do të njihet presidenti Rugova. Dhe në tre, grupi Rognevit do të pranoj të vërtetën për rolin e LDK-s në luftë. Pika tjera për shkak të ndjeshmërisë nuk mund t'i publikojmë. Faleminderit, zotri Gashi. Komandant, komandant Rafalli. Faleminderit, komandant Rafalli. Patriota, thonjë tuta ka dalë për gjenetit. Dija vetin halit, zgati kam sot amrin jarë që shosht ka dalë. Zgati kam sot amrin jarë gani. Unë e pelame si kasin, kitë farë kohë të rëzikshme ku përshit, ku përshasi njerës, po tuta mësë përshet farë ploqe, e flok të shkurta, si mi pavos pak flok në trasha, ma këshin majt, kitë presion, pelame si kasin, për më shelim si unë me si kasin. Ma mirë buri dhejot, ma mirë o më rëshit vetë, se sa me të rëshit njerëzia në ty. A me të rritë farë plosja, farë kamionja, farë banderja, me të mi të rrymë atë të isit kafena. Pelojme si kasë, pjurej në atë mirë, zunë njërë andrat mirë, anë shimi prafë nesër. Dheri nesër, së po thonë bafshi qef, ku me po qef? Edhe qefi kishë marë azil politik, i shikë për i këtujtë. Kushtë të nëzënë qefin, poshë familjen kap në rene edhe këthena se i kena rrujë që ka është qefi. Kur së të donë, edhe ato më në shmi a bo. Të në atë zezat bënë një qefin se në ka këty shpinën, në kalonë shumë keqë. Sko ku shkon ma keqë. Shimi nesër. Shumë të mi usumi tu e ta mu shumë të e nuk ka qëtë qene.